إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد يا أيها المسلمون الحاضرون يقول ربنا عز وجل في كتابه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Falënderimet i takojnë Allahun xhaleshanuhu, ato e falenderojmë, ato e madhurojmë. Me të vërtetë e dëshmojmë dhe deklarojmë se Allahu xhaleshanuhu është një i vetëm dhe i pashoq, ai është i cili meriton të adhurohet me të drejtë dhe askush përveç tij. Dëshmojmë të deklarojmë se Muhamedi alayhi salatu wasalam është robi i dërguar i tij. Ashtu siç kërkojmë nga Allahu xhaleshanuhu të na mbrojë nga fytyrat e shejtanit të mallkuar dhe nga efshet e vetëve tona, me të vërtetë atë që udhëzon Zoti në rrugën e drejtë nuk ka kush e humb, e atë që humb Allahu xhaleshanuhu me drejtsinë e tij nuk ka kush e udhëzon përveç se Zoti i madhruar. Të nderuar besimtarë dhe besimtare, Allahu xhaleshanuhu në jetë kuranore na thot: koha e haxhillëkut është në muaj të caktuar. Kush vendos të kryej haxhillëkun dhe të largohet nga marrëdhëniet me gruan, ngrihet dhe sharrjet. Ndërkaq, çdo vepër të mirë që bëni, Allahu e di. Pajisuni me gjërat që ju nevojiten për rrugë, dhe dini se pajisja më e mirë është devotshmëria. Prandaj keni frikë prej meje, o njerëz të mëshkur. Të nderuar besimtarë dhe besimtare, jemi pikërisht një javë para nisjes së haxhive për në shtëpinë e Allahut xhaleshanuhu për të kryer ritualin e haxhit. Pikërisht në datën 27 apo 28 të këtij muaji, ku i bie dhe xhumaja e ardhshme, disa prej haxhive tanë prej vendit tonë por edhe shumë vende të tjera do të jenë nisur për tek Allahu xhaleshanuhu. Pikërisht do të flasim sot për haxhin. Për haxhin, të cilin gjithë secili prej nesh duhet ta vendosë atë si synim. Si synim, të cilin e ka me një jetë të sinqertë dhe të pastër, por në këtë kohë nuk u përgatitur për ta kryer këtë ritual. Do të flasim sot inshallah për haxhin i cili si synim me një jetë sinqert dhe përgatitje për të. Baza e themelit i çdo adhurimi është një jetë i pastër e sinqert për Zotin e Lartësuar. Si dhe çdo vepër që bëhet me qëllim adhurimi, asnjë ibadet nuk shoqërohet vetëm se me një jetë. Por lidhur me haxhin, një jetë merr dimensione të rëndësishme akoma dhe më thellë. Në dallim me adhurimet e tjera, saqë edhe vetë emri haxh e përmban një jetën e tij. Kjo të zhenë në kuptimi i fjales haqë është synimi dhe orientimi të i diçkaje dhe të synosh diçka do të të dëshirosh dhe të jeshti vendosur për të realizuar atë. Pra ndaj haqë nuk mund të jetë haqë dhe i sa shëqërohet me njetë synim dhe orientim të qarë. Të kryesh haqë do të të synosh qarët dhe të udhëtosh drejtësaj fizikisht. Kjo është ajo që se cili prej nesh bën në aparencë. Por në tërësi, në zemër, të kryesh haxhin do të thotë të synosh Zotin dhe kënaqësinë e tij. Do të thotë të nisesh drejt tij dhe askujt tjetër përveç tij. Kështu, rrugtimi dhe udhëtimi i haxhiut në haxh në thelb është udhëtim dhe rrugtim drejt Qabës dhe Zotit të Qabës dhe jo vetëm Qabës. Bazuar në këtë, prej haxhiut pritet që të besojë se është drejtuar drejt Zotit me njetë dhe zemër të pastër, me dëshirë dhe nostalgji, me vendosmëri dhe mundet. Imam Gazeli në një thënie në tij thotë: duhet të jetë qartë se Zoti nuk pranon nga një jeti dhe veprat e haxhiut përveç se ato që janë dedikuar vetëm atij. Një ndër veprat më të rënda dhe të pahiqme është që besimtari të synojë gjaben dhe vendet e shenjta të Zotit. Sa kaq, njeti nuk e ka për Zotin, por për gjërat e tjera. Besimtari dhe çdo besimtare
ndjen mall dhe nostalgji për takimin e Zotit të madhëruar në botën tjetër. Gjatë gjithë jetës, ai punon dhe vepron që kur takohet me Zotin të fitoj knajsinë e tij. Një ndër objektivat e haxhit është të na kujtojë Zotin dhe daljen para tij. Në na kujtojë ndarjen përfundimtare nga kjo botë dhe udhimin drejt botës tjetër. Tabloja që na paraqitet gjatë haxhit është kulminacioni i secilës e përshkruar atë dita Arafat. Nuk është gjë tjetër veçse mëshirimi i tablos të ditës së ringjalljes dhe qëndrimit para Zotit të madhëruar si në ditën e Kiametit. Haxhiu duhet përgatitet për rrugtimin që e pret. Duhet të furnizohet për qëndrim, të ndahet nga familjarët, nga pasuria dhe vendbindja e tij. Dhe këtë ta shoqërojmë me përjetim se së shpejti do të duhet të ndahet po nga pasuria dhe familjarët e tij për të radhë ndoshta pak ditë. Ai duhet të furnizohet sa më shumë për këtë udhim të gjatë dhe po aq të rrezikshëm. Udhimi i haxhit i kujton përgatitjen dhe ndarjen nga njerëzit më të dashur për udhimin drejt botës tjetër dhe si çdo udhim tjetër duhet të bërë llogari, furnizim me vepra të mira dhe të devotshme. Zoti i madhruar në Kur'anin familjar thotë: "Pajisuni me gjërat që ju nevojiten për rrugë dhe dijeni se pajisja më e mirë është devotshmëria." Ndër aksesorët më të rëndësishëm të devotshmërisë për atë që është nisur drejt Zotit të tij është distancimi nga dhurume. Prandaj kërkohet nga haxhiu që të largohet prej veprave të këqija para se ai të nisë për haxh. Të largohet nga padrejtësia ndaj njerëzve. Kështu haxhiu duhet të kthejë detyrimet njerëzve, borxhet që ai ka atyre. Duhet të kërkojë falje atyre që mundet të kërkojë falje të vendohet për gabimet që ai ka bërë. Gjithashtu, ai duhet të kthejë njerëzve çdo mund dhe çdo të padrejtë që ka bërë atyre në të kërkuar hallën. Kjo bëhet me qëllim që udhimi drejt haxhit të mos rëndohet dhe prangoset nga dhullumet e gjunahet që njeriu i kanë pasur. Të nderuar besimtarë dhe besimtare, haxhi nuk është vetëm kuptim, por haxhi është kuptim që shoqërohet me përkujtim ndaj Zotit dhe me lutje ndaj tij. Ajo që tërheq vëmendjen në mënyrë të shpejtë dhe të fuqishme, teksa lexon dispozitat e shumta që ka haxhi dhe që lidhen me të, është insistimi i vazhdueshëm për përkujtimin e Zotit gjatë kohës dhe tek çdo ritual që ndodhesh në haxh. Zoti në Kur'anin familjar thotë: "E kur të ktheheni nga Arafati, përmendni Allahun në vendet e shenjta. Përmendini atë që ju ka udhëzuar në rrugën e drejtë, sepse ju më parë ishit të humbur. Mandej, theuni siç kthehen të gjithë të tjerë dhe kërkoni ndjesë prej Allahut madhëruar, se Allahu është falës i madh e mëshirues." Pasi t'i kryeni ritet e haxhillëkut, përmendni Allahun ashtu siç i kujtoni prindrit tuaj, madje edhe më tepër se kaq. Disa njerëz thonë: "Zoti im, jep na të mira në këtë botë, por për këtë s'ka asnjë të mirë në botën tjetër." Në këtë ajet kuranor të nderuar besimtarë kërkohet në insistim falënderimi dhe madhërimi Allahut xhënshan. Gjithashtu edhe njeti i sinqertë, për ato njerëz të cilët nuk kanë njetë të sinqertë, për ato njerëz të cilët nuk janë nisur në haxh për të vizituar dhe për të madhëruar Allahun xhënshan, por vetëm për të parë një vend të cilën s'e kanë parë më parë, dini se këto njerëz nuk kanë për to vetë lodhje të mund. Gjithashtu Allahu xhënshan në tjetër kuranor thotë: "Dhe madhëroni Allahun në tre ditët e saktuara të Teshrit." Kurse në surën Haxh, gjithashtu Allahu xhënshanu thotë që të dëshmojnë dobitë e tyre dhe të përmendin emrin e Allahut xhënshanu në ditë të saktuar. Për çdo popull, ne kemi caktuar një ritual që ata të përmendin emrin e Allahut gjatë lëvizjes të kafshëve të tyre. Prandaj, përmendni emrin e Allahut mbi ta, ndërsa e radhisni në këmbë për t'i therrë ato. Kështu, ai ka thënë ato në shëndimin tuaj që ju ta madhëroni Allahun, sepse ai është që ju ka udhëzuar. Kështu të nderuar besimtarë dhe besimtare, urdhri për përmendjen e Zotit dhe sigurimi për diçka të tillë është urdhër për çdo rit të haxhit. Sharti i ritualit të haxhit me tekbije, pra duke thënë Allahumme lebejk, lebejk Allahumme lebejk, lebejk e la sharike leke lebejk, inel hamde wan ni'mete leke wal mulk, leke wal mulk, la sharike.
Pra duke madhëruar dhe duke falendëruar Allahun xhaleshanu, duke i thënë: "Të përgjigjem ty o Zot, të përgjigjem, falënderimi dhe madhërimet janë vetëm për ty." Është diçka e njohur dhe vetë tempia në vetvete nuk është gjë tjetër veçse për kujtimin e Zotit. Ai preferohet vazhdimisht dhe përsëritet aq shumë saqë zhdorrohen në motën e haxhit vetë haxhinerët dhe i shesë si goja haxhinerëve, edhe kur ato ndoshta nuk kanë në mendje, ju shkon shpesh ta përkujtojnë këtë të tempi. Vetë dita e qëndrimit në Arafat gjatë kohëve të haxhit është dita më madhështore e haxhit. Nuk është gjë tjetër veçse ditë e përkujtimit të Zotit dhe e lutjes drejtuar ndaj tij. Hadithi i profetit Ali sallallahu alaihi wasallam që thotë se haxhi është Arafat. Do të thotë që haxhi nuk përmban gjë tjetër veçse përkujtim, madhërim të Zotit dhe duhur lutur ndaj tij. E veçanta më e madhe e haxhit nuk janë vetëm lutjet e përkujtimit të Zotit ngartësuar, pasi këto mund të bëhen edhe në ditë të tjera. Ajo që bën haxhin të veçantë është në mundi i mandit dhe sintarës, i mbledhur në ato pak ditë të një vend të madhështor, me një panoramë që kujton pikërisht për kushtimin dhe i Zotit, që e cila i aspiron të qiut, për kujtimin e Zotit instinktivisht dhe në mënyrë të patërbërë. Haxhi, të dëruar besimtarë dhe besimtare, nuk është thjesht një vizit, thjesht një udhtim, por është një ritual i ditë përfshirës dhe me morale dhe me përvajtje të thellë. Zoti e ka nderuar çdo kënd që ka shkuar në haç, e do ta nderojë çdo kënd që ka përshkuar. Zoti i ka nderuar dhe i ka vlerësuar ritualet e adhurimit të shkuarshme, me qëllim që të gjithë njerëzit në çdo rrethant dhe situatë të ndodhen, u jepet mundësia fizike dhe mendore për të kryer ato. Çdo njeri me arsye që të këto adhurime, mendjen, hapësirën që përfshin fizikun e tij, mendjen, shpirtin, pasurinë dhe kohën. Kështu, namazi është adhurim për shpirtin, mendjen dhe fizikun. Agjërimi është adhurim për fizikun dhe nefsin. Zekati është adhurim që lidhet me pasurinë dhe me nefsin. Xhihadi është adhurim për fizikun, pasurinë dhe nefsin. Kurse dhikri dhe përkujtimi Allahut xhaleshanuhu është adhurim i zemrës, i mendjes dhe i duhurs. Sa kaq, adhurimi dhe rituali i haxhit i përfshin të gjitha ato. Kështu, haxhi u shpenzon jo pak nga koha e tij në udhim dhe gjatë kryerjes. Ai shpenzon vetë dhe harxhon pasurinë që ka, vite që mbulon atë dhe e jep atë dhe shpenzon atë vetëm për kryer këtë adhurim. Ai lufton dhe bën xhihad me vujtë dhe me sakrificat fizikisht. Ai është lidhur pas kryerjes së haxhit me zemrën dhe me shpirtin e tij. Lutet dhe lufton Zotin me shpirt dhe me zemër. Ecën me dy këmbët e tij dhe hedh gur turgjuar mbi shejtanin mallkuar me dy duart e tij. Kështu, haxhi është një ritual që e inkuadron pelegrinin në të gjitha qenien e tij. Dhe gjithçka që përzeton. Gjatë haxhit është e drejtë dhe vërtetë që ka lodhje, ka kputje, ka lutje me lefsi, ka namaz dhe lutje, ka përkujtim dhe meditim dhe durim, sadaka dhe përkarje sociale. Bazuar këtë, profeti alayhi salatu wasalam jo më kohë ka quajtur për haxhin xhihad pa lutje. Nga anë tjetër, robi dhe besimtari gjatë adhurimeve që shoqërojnë haxhin arrin gradat më të larta të ndështrimit ndaj Zotit. Saqë pranon të kryejë rite të cilat nuk u ati domethënie dhe nuk i percepton ndoshta dot ato. E gjithë kjo bëhet si formë bindje ndaj Zotit dhe respekti ndaj urdhrave të tij. Saqë transmetohet se Umeri radhiyallahu anhu një ditë u drejtua burrit të zi me fjalët duke i thënë: "Unë e di që ti nuk je vetëm si një burr, nuk bën as dëm e as dobi. Po do mos e kisha parë të dëmkojnë e Zotit që të të puth, edhe unë nuk do të puthi." Imam Gazali thot, teksa për qatë të rritët e haqit, a i thot, me rritët të tila dhe mundohet shkallë e nështrimit dhe përkushtimin dhe i Zotit. Zekati përfajson shpenzimin e pasurisë, a gjërimi thyën dhe do të thot eqët, të cilat janë armatimet e shejtanit, dhe angazhon besimtarin vetëm me Zotin larg interesave të tjera. Lukuja dhe zgjedhja gjatë namazit janë forma që shprehin modestinë ndaj Zotit. Shpirti i njeriu nuk bie kurrë më i qetë dhe më prejet, se që ndihet kur madhëron dhe lartëson në Allahun e madhëruar. Sa kaq, rendja me sajës dhe merros gjatë rituarit të haxhit, hedhja e gurve tek xhemeratët e tjerë, mendja e ka të pamundur të harrojë domethënien dhe udhësinë e tyre në tërësi. Rritët të tila nuk vepruhen veç në simbolën e bindjes së plotë ndaj urdhave të Zotit, sidoqoftë ato.
pas janë urdhra që duhen quar në vend nga ai cili ka besuar në ty. Çdo vepër të ndëruar besimtar dhe besimtare që mendja e percepton domethënien e saj, natyra e njeriut jepet pasaj sadoka. Kjo prilje e njeriut është ndihmës dhe stimulues për të vepruar sipas urdhrit të Zotit të madhëruar dhe komandës të cilat i është caktuar, por që në këtë rast nuk demonstrohet fuqishëm bindja dhe nënshtrimi plot. Nëse ndërgjegjësohesh për këtë, e kupton që burimi i hapis nga këto rite të çuditshme është pamundësia për të vërtuar tek sekretet dhe urtësisë e hollimeve, gjë të cilën besimtari e ndjen atë mbasi është shkruar për shkruar për haxhin dhe për mallimin ndaj tij. E lutem Zotin e madhëruar që atyre që kanë kryer haxhin do ketë pranuar Allahu dhe nëshan, e atyre në cilët janë përgatitur për të vajtur këtë vit për të kryer haxhin, t'ia lehtësojë Allahu dhe nëshan mund i pajis ato me pajisjet dhe me ato më të mirën që është devotshmëria ndaj këtij rituali, e po lutem Allahun dhe nëshan mund që t'ia mundsojë atyre, t'ia pranojë atyre shpenzimin e tyre në pasurinë e tyre, njetët e tyre sinqeta në zemrat e tyre, si dhe lodhjen dhe mundin që të ndjenjë gjymtyrët e tyre gjatë ritualit, e kullu ka mbi hedha vë të të rullahi li u rekum, pës të të firu kine më kumën për të kurur. Elhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, ku në hëmë e bërë. Të ndëruar besimtarë dhe besimtare, në hypen e parë përmenda shkurtimisht disa dobi dhe mirësi të cilat ai që ka kryer haxhin ti kujtoj dhe ti përmend ato. E në qoftë se ka kryer janë pikërisht këto mirësi dhe këto vepra të mira të cilat e bëjnë haxhin dhe haxhin e tij të pranuar tek Allahu dhe Shah. E ai i cili është nisur ti dëgjoj me vëmendje, ti mësoj dhe ti mbaj mend ato në mënyrë që kur shkoj në këto vende ti përkujtoj dhe ti kryej ato në mënyrën më të mirë të kërkuar prej tij. I nderuar besimtarë dhe besimtare, haxhi do të thotë të kryesh haxh, do të thotë të largohesh nga veprat e pajishme dhe nga veprat e turshme. Nëse haxhi është një ritual kompleks dhe i ndërtuar me disa rituale dhe adhurime të tjera, në fakt është një trajnim i përgjithshëm rritesh. Ai konsiderohet dhe si një trajtim i rrallë edukativ. Zoti në Kur'anin familjar përmend të thotë: "Koha e xhillokut është në muaj të caktuar." Pra ti të mësojsh ta vlerësoj shkohën dhe të pikërisht në ato kohë përgatitesh për to. Kush vendos të kryej haxhin dhe të largohet nga marrëdhëniet me bashkëshortin, pra të largohesh nga veprat të cilat janë të ndaluara në haxh. Grindje dëshari. Ndërkaq çdo vepër të mirë që bëni, Allahu e di atë. Pajisuni me gjëra që rëvojitën për rrugë dhe dini se pajisja më e mirë është devotshmëria. Prandaj keni frikë për mejo njerëz të mëshkur. Në një hadith sherif, profeti alayhis salam thotë: "Ku shkruhet haxhin dhe nuk flet fjalë të pajishme e nuk vepron vepra të turshme në të, do të kthehet si ditën e parë që ka lindur mamaja e nënës." Shkurtimisht të nderuar besimtarë dhe besimtare, sipas ajetit të lartë përmendur në hadithin, gjatë ritualit të haxhit ndalohet rrethësisht i përgjigjet epshit dhe gjithçka që ka të bëjë me të dhe që e stimulon atë, qofshin fjalët, qofshin veprat apo qofshin ato sinjale dhe shenja. Gjithashtu konfirmohet ndalimi për çdo shkelje të çfarëdo lloji tjetër, lidhen ato jo me fjalën e sjelljes e pajisht. Bazuar mbi këtë, edhe ndëshkimi dhe gjunahu që merr njeriu nëse i kryen këto vepra është më i madh, sepse gjunahu është në varësi të vendeve të cilat vepohen, të cilën ti viziton këto vende. Prandaj e gjithë vetë për detyrë të jetë në nivelin më të lartë të kontrollit dhe të veprojë konform dispozitave të shariatit. Nëse Zoti e ka ndaluar haxhin edhe disa gjëra dhe veprat e lejuara jashtë sezonit të haxhit, si marrëdhëniet seksuale brenda kuadrit martesor, gjuetimi, veshje, parfumimosja e tjerë, është e papranueshme që haxhiu të mos i vetë përmbahet ndaj harameve dhe gjërave që janë ndaluar në momente të ndryshme në haxh, siç janë gënjeshtra, sharja, keqtrajtimi, zullumi dhe padrejësia ndaj dikujt apo smira dhe liksia dhe të tjerë. Në Kur'an Zotit ndalon të polemika ndaj haxhit, të cilat në përgjithësi thjesht vrasin kohën e ta humbin atë, e cila për haxhilerët është shumë e shtrejtë, pasi dicet të kalohet në adhurim dhe përkujtim të vazhdueshëm. Veç kësaj polemikat vazhdimisht shkaktojnë zënka e shamata konflikte dhe përplasje mes njerëzve.
prandaj për hajnderve, pritet që të karakterizohet në moralet larta, vetë për mbajtje, zemër gjersi dhe malë dhe bucit. Ata duhet të përsëdërojnë haqin si në shans të rralë për ushtrimin e nefsit në medusit, modestit. Që të zhjithë për ushtim, respekt dhe farje, nuk të zhjithë dhe maturim. Dhe gjithë betoj e për moral e vazë për një haqë, për një haqë të përmuar dhe për haqë të në mënyrë që ketë haqë jo për haqë të përmuar. Vete për shtu, haqë të mundsojt një tim në vendlindje, i ndryshëm nga energimi prej saj, sepse edhe është një tim si ditën e parë që e ka lindur në nëjë. A i të shkoj ka mundur të afrenoj zemrimi, të afaj, të afaj të tjerë. Të keqen e ndalon me të mirë, e frenon vetën nga zullumet, ma desisjele dhe pajishme i ka zëvënsuar me farje dhe maturit. Sa kaq, ata që të tehen si që bajtë me moralit të qia, të ashur dhe të tërshëm, polemis dhe të lik, nuk ka përfituar asgjën në haqë i tyre dhe nuk ka garanci për pranimin e këti haqë. I ndërruar besimtarë dhe besimtarët, haqë është kulmi i tregimit dhe i tregushmëris se edukatës së mënikut teknik pritës. Zotë i madhruar në Kuranën familjarë për mërë të thotë, dhe e like, wa me ju randi më shara i rallah, fa inë e më të po e kulu. Për atë që ndërëm në rritët e shenë të Allah që në shanë mu, me të vërtet, kjo është shenë e devoshmërisë së zemën, dhe kjo është me mira për tëmë. A gjilërë të ndërëm në mishë të zotë, pas ndodhe në thotë për e shenë dhe në shtëpire ti, në zë dikush prej në shkom mitë të një person, gjatë gjithë kohës manifeston norma etike dhe morale të lartë. Cilive me edukatë dhe gjithinesë, ruajm qëtësirë e gjaktosim, nuk flasim vetëm sa atëherë ku na pyesim, nëse kjo na ndodh me njerëzit që mund të themi, nëse ndodhim në mikpritjen e Zotit të madhruar krijuesit të njerëzit. Që mund të themi nëse mikpritësi në këtë rast është bujari më i madh, që mund të themi nëse miqtë e tij vijnë nga çdo anë e botës. Në këtë rast, çdo shkelje konsiderohet krim dhe skandal i madh, pasi adresohet mikpritësit në shtëpinë e tij të shenjtë. Prandaj kujdes, o vëlla besimtar dhe motër besimtare që ke vendosur të shkosh në haç, se mos veprojmë diçka të pajishme dhe sillesh shkeq me mikpritësin dhe Zotin tënd. Rrjedhimisht sillesh shkeq me popullin dhe vëllezërit e tu. Siç e gjithashtu sillesh shkeq dhe me vendin tënd, sepse do të ofendohesh se me vendin dhe me përjardhje që ti ke dhe njerëzit e shoqëruesit të cilët janë me ty do ndjehen dhatë ose ofenduar. Por në radhë të parë, ti ke bërë keq vetes tënde, haxhit të dhe reputacionit të. I nderuar besimtarët dhe besimtarët, haxhi i nderuar që do të nisësh për haxh dhe ato cilët e kanë kryer haxhin. Haxhi është dëshmia më e mirë e dobive dhe mirësive të Zotit ndaj nesh. E për këtë Zoti më adhuruar thotë, kujtoje kur ne vendosëm për Ibrahimin vendin e fajtorës, duke e urdhëruar. Mos më shoqëro asgjë në adhurim, dhe pastroje shtëpinë time nga egojtaria, për ata që vinë rrotull saj në shenjë adhurimi, dhe për ata që vinë në këmbë për kulën dhe bie në seshte nuk u falë. Thirri njerëzit për haxhëllët, ata do të vinë në këmbë dhe me dëve, prej të gjitha viseve të lartë, që të dëshmojnë për vite tyre dhe të përmendin emrin e Allahut dhe shanuar në ditët e saktuara. Zoti e ka cekur ajetet e mëshirës, që agjilerët janë në vend e shenjta të dëshmojnë dobitë e tyre, por pikërisht dobitë e cilat janë përkufizuar, por kanë mbetur të pasaktuar, për dërgurin e farë mënyre që dobija dhe mirësia dhe shkërbimi këtyre veprave është i madh tek Allahu dhe shanë. Është madhështia e Islamit ajo që çdo vit mbledh miliona njerëz në shtëpinë e Zotit, si agjilerë dhe vizitorë, pa i cilë ata dhe pa i ushtruar presion ndaj tyre. Ata vinë të bindur të gëllëman dhe nostalgji me zemrat të lidhura me shpinë e Zotit dhe të dërguarin e tij, si dhe me dëshirë të takuar dhe të prezantuar me vëllezërit e tij, besimtarë, muslimanë të tjerë në katër anët e botës. Kështu, për ty, o haxhi, ti ke shansi që nuk ka më ekuivalent, që të takosh me muslimanë nga të gjithë kontinentet, të përfitosh prej tyre, të prezantohesh me to në mënyrë më të mirë, të njihesh dhe të njohësh gjendjet e tyre. E gjithë kjo është një atmosferë vazhdorore mbushur plot me dashuri, ku dallimet e ngjyrave dhe gjuhëve dhe pamjes nuk ndikojnë asgjë. Haxhi është rasti vetëm ku manifestohet komuniteti plot i umetit islam, me të gjithë popujt, racat dhe shtetet e tjera, gjë e cila duhet të reflektojë ato edhe jashtë haxhit. Haxhi është rasti më i mirë dhe shansi më i mirë i muslimanit që ta personifikojë këtë komunitet, ta shijojë dhe të kënaqet syrit,
edhe pse kjo zgjat vetëm disa ditë apo disa javë. Ky është rasti ku lindjen dhe marrëdhënien me muslimanët të mohuar. Është rast komunikimi edhe në nivele kryetare. Dhe shkëmbimi ideve, lajmeve dhe informacioneve ndodh në formë më të bukur. Haxhi, edhe në rast shkëmbime shkencore, kulturore, udhëtimesh dhe rrugtimesh, konsiderohet më parë si një nga format e arsimimit dhe edukimit. Tek të parë ata, udhëtimi i haxhit, nga zanafilla e tij gjerë në fund, duhet të jetë udhëtim i cili përmban me vete besim, udhëtim ndaj shkencës, ndaj kulturave të cilat ti do të kontaktohesh. Në çdo qendrim, në çdo grup ulje, në çdo ecje dhe në çdo pushim. Shikimi i vendeve dhe i banorëve të tyre, qëndrimi pranë i dietarëve dhe intelektualëve, pjesëmarrja në ligjërata dhe mësime fetare që zhvillohen në këto vende, vizita e vendeve të shenjta ku kanë shkelur profeti alayhis salatu wassalam dhe shokët e tij nga dita e parë e Islamit, të gjitha këto janë dije, kulturë, eksperiencë të cilën asnjë haxhi nuk duhet ta humbas apo të mos u kushtojë vëmendje të duhur, sepse hynte dobi për të cilat na fton Zoti i madhruar, i përbesojmë ato pasi hynë të pikërisht të gjërat që janë objektivat më madhështore të haqë. E du Zoti i madhruar që të gjitha të përëndet të cilat janë njësër në shala e përgatitur për haqë, dhe që gjumane arshë ndoshtë nuk do tjenë më në mesin tonë, apo në gjamin tonë, për falë në namazit me ne, por do tjenë nuk unisë rrugës për të galavë gjëshanu, që arrecoj Zoti utimin e tyre, t'ja pranoj Zoti njetët të tyre, t'ja pranoj Zoti shpenzimin që ato e kanë bërë në pasurin e tyre, t'ja ruaj Zoti familje dhe fëmijët e tyre, dhe atë pasurin që ato e kanë lënë në vendet e tyre, ku salam që të shamën dhe kërkoj për e tyre, që t'ja pranoj Zoti, ashtu si t'ja pranoj Zoti lutjet e tyre, të bëjnë ato lutje edhe për ne, për muslimanët, kudo që janë, për xhamatet e tyre dhe vëllezërit e tyre, kudo që janë, dhe për çdo muslimanët në gjithë botën muslimane. Në Zotin madhëruar që të e pranojnë e vepra dhe punës të mirën, të bënë e prapyrën e të cilët të gjërë më të mirën dhe të mirën dhe të mirën e tyre, i në Allahu me lëhe këtë rrujë sallu nga e lebi, ja e jo e vedin e emën, në sallu a lebi se në të stime, i në Allahu e e buru mi hadhi, më lisani, më liteni, në kurbek, o e në anip fahsha, i më lënë kërë lëbër, ja e du kumë në anë kumë të dhe kërun, më